Përshëndetje, Lumira. Atëherë, si që përmente, jemi pikrish në qytetin e Gjilanit, ku këtu ku tashmë plakadanët e flakës janë ndezur dhe për 20 ditë do të qëndrojnë si një feniks për të nderuar jetën dhe veprimtarinë e dëshmorëve të kombit. Dhe është manifestimi i mbar kulturor flaka janarit, që për gjatë një muaji sjell aktivitete të shumta kulturore dhe artistike. Unë këtu pranë kam Kushtrim Zeqirin, që një herë është drejtori i rinisë dhe kulturës në qytetin e Gjilanit dhe Kushtrim përcjellëm Akademinë e Flakës që ishte edhe drejt për drejt në Radio Televizionin e Kosovës, gjithashtu paneli i flakës u hapsonte, por një muaj me aktivitete të shumta kulturore dhe artistike. Po, si e vlerëson këtë edicion të 32? Faleminderit Lumira, ne si komunë, si institucioni jemi përgatit goxha gjatë për ta manifestu këtë manifest në fakt që zgjatë nga 11 deri me 31 janar, dhe që në vetë ngërthen shumë aktivitete, shumë fusha të ndryshme të artit. Pra, kemi fillu prej datës 11 me homazhet për nderit e rënjve dhe është fakti që për ta realisht këj manifestim realizohet. Dhe kështu e veçanta ka qenë që këtë vetë përveç 5 shtyllave kryesore, kemi pas edhe 2 shtylla të tjera për cilëse hapja manifestimit dhe galambrëmja që do të bëhet me 31 janar. Po, dhe si zakonisht, Radio Televizioni është në vazhdimësi duke i përcjellë aktivitetet e flakës e janarit dhe do t'ju mbajmë të informuar për gjitha këto. Atëherë ishte kjo e gjitha për të linjën të drejt për drejt nga qyteti i Gjilanit. Falenderojmë kolegën Lumira Kelmendi për këtë paraqitje.